Zonja e zotrinj, ju përshëndes nga Ditari orës 13 këtu në A2 CNN kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Me ndërmjetësim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian dhe Britanisë së Madhe, politika shqiptare arrin marrëveshje për reformën zgjedhore. Lulzim Basha i dha sinjalet pas takimit me aleatët dhe në këto momente do të takojnë Damian Gjiknuri, Ert Bylykbashi, Petrit Vasili dhe Rudina Hajdari. Ministria e Arsimit Besa Shahini njoftoi zhbllokimin e doktoraturave duke u lënë në dorë fakulteteve që të vendosin për rregullat e reja, ndërsa në 8 maj do të mbahen zgjedhjet në universitete për drejtuesit e rinj. Prokuroria e Përgjithshme vjet në lëvizje dërkon shkresë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për kryebashkiakun e Mallakastrës. Organi akuzës kërkon të vjet në dispozicion formulari vetë deklarimit të Qerim Ismailaj. Mirdita, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera gjatë ditarit orës 13 do të ndiqni. Albin Kurti tjetër ofertë për Isa Mustafën. Krahas postit presidentit propozon rritjen e numrit ministrave nga 12 në 14, ku 6 prej cilave do të drejtohen nga LDK, 5 nga vetëvendosje dhe 3 nga përfaqësuesit e minoriteteve. Presidenti Donald Trump e justifikoi vrasjen e generalit Qasem Sulejmani me sulmet që ai po planifikonte ndaj forcave amerikane, por zyrtarët e administratës po japin shpjegime kontradiktore duke deklaruar se vrasja e tij ishte pjesë e një strategjie parandaluese ndaj Iranit. Si që anunçua lajmi parë dhe kryesori ditës së sotme është shënuar vetëm pak minuta më parë. Politika shqiptare ka arritur akordin e parë për reformën zgjedhore. Palët janë përafruar në qëndrimet e tyre dhe pritet finalizimi i marrëveshjes. Lulzim Basha i dha sinjalet pas takimit me aleatët dhe në këto momente do të takohen Damian Gjiknuri, Ert Bylykbashi, Petrit Vasili dhe Rudina Hajdari. Ndërmjetësimi për mazhorancën dhe opozitën jashtë parlamentit dhe në parlament u bë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Evropian dhe Britania e Madhe. Klementina Cenkollari ka ndjekur këto zhvillime me të cilën do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë. Klea, përshëndes. Mirdita, a flasim pa frikë për një marrëveshje, çfarë ka për diskutim? Po mazhoranca dhe opozita jashtë parlamentare dhe brenda parlamentare do duhet të bien dakord për ndryshimet që do të pësojë reforma zgjedhore, ligji elektoral dhe kjo falë ndërhyrjes edhe një herë të faktorit ndërkombëtar. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian dhe Britanisë së Madhe që ja kanë dalë që pas një viti mungese të opozitës në kuvendin e Shqipërisë të bëjmë bashkë palët politike në një përpjekje për të zgjidhur dhe finalizuar brenda ditës së sotme krizën politike e cila ka përfshirë vendin që nga shkurti i vitit të kaluar. Për herë të parë Partia Demokratike do të përfaqësohet në një tryezë jo më në nivel teknik, por në nivel politik, duke dërguar pikërisht në këtë takim zotin Ert Bylykbashi, përfaqësuesin i cili në çdo rast ka qenë përfaqësuesi i Partisë Demokratike së paku në zgjidhjen e të gjitha krizave politike dhe arritjen e marrëveshjeve me mazhorancën. Opozita e bashkuar do të ketë në praninë të saj, në përfaqësinë të saj dhe zotin Petrit Vasili, të dy emrat u dakorsuan pas një mbledhje që zoti Lulzim Basha zhvilloi me aleatët e Partisë Demokratike gjatë paradites së sotme në Selin Blu. Ndërkohë në tryezën e cila po zhvillohet pikërisht këtu në Pallatin e Kongreseve është edhe zonja Rudina Hajdari dhe zoti Damian Gjiknuri, bashkëkryetarët e Komisionit të posaçëm për reformën zgjedhore. Merr udhë zgjidhja e krizës politike pikërisht këtu në Pallatin e Kongreseve, aty ku u arrit marrëveshja politike edhe në vitin 2017 mes zotit Lulzim Basha dhe kryeministrit të vendit Edi Rama. Zoti Basha tha se do të ketë vërtet një ulje sot në tryezë, por kushtet që kanë bindur Partinë Demokratike, Opozitën e Bashkuar që të ulen në të njëjtën tryezë me mazhorancën janë 3 dhe janë qartësisht këto: miratimi i reformës zgjedhore në mënyrë transparente, gjithëpërfshirëse, konsensuale mes partive politike, artimi dhe diskutimi i reformës jashtë parlamentit në tryezën politike të partive, miratimi pa ndryshime nga Komisioni dhe Parlamenti i produktit konsensual të tryezës politike. Kujtojmë që
mbledhja kërkesa që të uleshin të gjitha palët politike në një tryezë ka qenë e ka hershme pika e parë që ka vënë, duhet thënë, Partia Demokratike që në kohën kur kërkoi zgjidhjen e një marrëveshje, por çfarë ndryshon në këtë tryezë të sotme, nëse palët ulen pa ndërmjetësime, ulen pa prezencën e faktorit ndërkombëtar. Vërtet Partia Demokratike është përfaqësuar në tryezë që kishin të bënin me çështjet e reformës zgjedhore, por në çdo rast kanë qenë të ftuara nga OSBE, e cila mungoi sot në emrat që lakoi zoti Lulzim Basha si përfaqësi diplomatike që mundsuan që palët të arrinë në një pikë të përbashkët që pritet të finalizohet pas pak në këtë takim që po zhvillohet këtu në Pallatin e Kongreseve. Unë e kam pyetur zotin Lulzim Basha nëse një nga çështjet që pritet gjithashtu të jetë pjesë e diskutimit është edhe çështja e sistemit zgjedhor, por kreu i Partisë Demokratike ripërmendi edhe një herë qëndrimin që kanë mbajtur gjatë ditëve të fundit demokratët dhe partitë e tjera aleate se janë të hapura për të diskutuar për çështjen e reformës e sistemit zgjedhor, por më së pari duhet që të jepet zgjidhje shit blerjes së votës dhe sigurisë që ka vota e shqiptarëve. Zoti Basha edhe në komunikimin me gazetarët përmendi 3 kushtet që i ka vendosur mazhorancës përpara se sa të pranonte që të uleshin në të njëjtën tryezë dhe unë ju ftoj të ndjekim në këto momente. Nisjen pavonesë dhe përfundimin një ore më parë të reformës zgjedhore dhe mandaton zotin Oyrt Bylykbashi dhe zotin Petrit Vasili për të dakordsuar mekanizmin për ecjen përpara me reformën zgjedhore dhe miratimin e reformës zgjedhore, duke i qëndruar plotësisht të gjitha pikave të parashtruara antetore. E para, krijimin e një mekanizmi gjithëpërfshirës dhe transparent, me pjesëmarrjen e forcave politike dhe mundësinë dhe aksesin e çdo faktori tjetër shoqëror, qytetar dhe të grupeve të interesit. Së dyti, miratimin me konsensus jashtë parlamentit dhe Komisionit të Reformës Zgjedhore të çdo propozimi për reformën zgjedhore. Së treti, kalimin e çdo aspekti të miratuar me konsensus pa asnjë ndryshim në seancën plenare. Zgjidhja e krizës politike do të vijë përmes zgjedhjeve të parakohshme parlamentare në një ditë me zgjedhjet lokale, me një kod zgjedhor që adreson problemet e shitblerjes votës, kërcënimit votuesve, presionit në administratës zgjedhore. Ndaj përgjegjësia jon para shqiptarëve është mos i hedhim hi syve se me një palë këpucë të tjera do të shkojmë në një drejtim tjetër, por së bashku me këto ndryshime esenciale dhe vullnetin politik për t'i zbatuar, t'ju japim shqiptarëve mundësinë të shprehen për cilin do sistem zgjedhor që ata dëshirojnë. Jam sërish në komunikim të drejt për drejt me kolegen Klementina Cenkollari. Klea, ndërkohë burimet flasin se paraprakisht palët kanë rënë dakord, por nga artikulimi Bashës ndjen rezerva. Natyrisht sepse pritet gjithçka të finalizohet në këto diskutime që po zhvillohen në këto momente këtu në Pallatin e Kongreseve, Arlin. Duhet thënë se çfarë është rënë dakord janë përmbajtja e këtyre 3 kushteve paraprake që ka vendosur opozita e bashkuar për t'ju ulur në të njëjtën tryezë me mazhorancën, por janë një seri çështje të cilat do duhet të definohen dhe kërkesa kryesore që çfarë arrihet duhet kalohet me konsensus të plot edhe në Kuvendin e Shqipërisë. Janë një seri çështjesh të cilat duhen trajtuar. Kujtojmë se edhe vetë brenda radhëve të opozitës ka pasur pikpyetje për një seri çështjesh, si për shembull çështja e financimit të partive, për të cilën Lëvizja Socialiste për Integrim për shumë ka kërkuar 50% nga shteti dhe 50% nga qytetarët, ndërkohë që kërkesa e Partisë Demokratike ishte në nivelin 100%. Burimet thanë se gjatë ditës së djeshme është arritur një dakordsi edhe nga vetë radhët e opozitës për të gjetur një mekanizëm të ndërmjetëm, por ajo çfarë duhet tashmë është që të arrihet dakordsia me palën tjetër. Po ashtu edhe çështja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Mazhoranca në komisionin e posaçëm ka kërkuar një komision qendror të zgjedhjeve me 3 nivele, ndërsa për shembull Partia Demokratike deri më tani edhe në intervistat që ne kemi pasur me përfaqësuesit e saj është shprehur kundër kësaj formule, sikurse ka kërkuar që të jetë e njëjta përbërje, të jetë e njëjta formulë, por të ketë përbërje të tjera. Depolitizimi i administratës zgjedhore ka qenë gjithashtu një nga çështjet që është diskutuar dhe është gjithashtu një nga rekomandimet e veçanta të OSBE-ODIHR. Deri më tani një prej burimeve ka konfirmuar se
nga negociatat që kanë pasur në orët e fundit përfaqësuesit e majorancës dhe opozitës është rënë dakord për këtë çështje, megjithatë mbetet për të finalizuar dhe për të konfirmuar gjithashtu edhe nga burime të tjera. Ka një skepticizëm, Arlind, të cilën zoti Lulzim Basha e përligj me faktin dhe me deklaratat e erpaseshme deri tani që sipas tij është zoti Edi Rama i cili ka tentuar deri më tani të bllokojë reformën zgjedhore sepse sipas tij nuk kërkon që shqiptarët të zgjedhin në mënyrë të lirë, të drejtë dhe të ndershme. Megjithatë, kjo tryezë sotme e para do t'japi sinjale të qarta se sa afër janë palët dhe deri në çpik mund të bien ato dakord. E sigurt është që pritet që të jetë një mbledhje ku ka shumë për të diskutuar dhe ndoshta me shumë gjasë do të jetë një mbledhje e gjatë. Ndërkohë, Klea, referuar kushteve të vëna nga Bundestagu, të paktën për pjesën e integrimit, reforma zgjedhore do të quajë një kusht i plotësuar nëse do të ishte akord midis të gjitha palëve politike. A mund të themi se jemi në këtë situatë? Takimi sot më lë shumë shkas për të marrë një përgjigje pozitive për këtë pyetje që ngrini ju, por kujtojmë që çështja e miratimit me konsensus të reformës zgjedhore nuk ka qenë vetëm një kusht i Bundestagut, por e njëjta kërkesë ka ardhur gjithashtu edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjithashtu edhe nga përfaqësues të tjerë të lartë ndërkombëtar që kanë vendosur atë në krye të agjendës. Kërkesa ka qenë që të finalizohet, kujtojmë, brenda muajit dhjetor, por ka qenë çështja e tërmetit, situata krijuar si pasojë e tërmetit 26 nëntorit që shtyu si diskutimet e brendshme, si në kahun e majorancës dhe në ato të opozitës, po ashtu edhe mundësinë që palët të afroheshin me njëra tjetrën. Sinjale pozitive kanë ardhur për sa i përket hapjes së negociatave pas deklaratës edhe të një dite më parë të ardhur nga presidenti i Francës Emmanuel Macron, natyrisht shkuarja drejt takimit të majit me një reformë konsensuale dhe me një tentativë reale për zgjidhjen e krizës politike, sigurisht e vë Shqipërinë në pozita më favorizuese se sa takimi samiti i fundit për sa i përket mundësisë për hapjen e negociatave për vendin tonë. Falenderoj, ishim me Klementina Cenkollarin. Nëse do të ketë sigurisht zhvillime të tjera, ne do të kemi komunikime të më vonshme. Edhe një herë falenderoj kolegen e cila ka ndikur zhvillimet për këtë hap të rëndësishëm të politikës në funksion të zgjidhjes së krizës politike. Partia Socialiste deklaron se do të vazhdoj përballjen gjyqësore me kreun demokrat Lulzim Basha lidhur me lobimin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kryetari i ligjvënësve socialista Uland Balla paralajmëroi kallëzim të ri, duke publikuar 4 dokumente të reja që sipas tij janë të Departamentit Amerikan të Shtetit dhe tregojnë se Lulzim Basha ka përfituar shërbime me parate pa deklaruara në shumën e $675,000. Më herët numri 2 i socialistëve akuzoi prokurorët dhe gjyqtarët se u bën pjesë e një procesi që ai krahasoi me një teatër të turpshëm. Balla i kujtoi njerëzve të drejtësisë se ende nuk e kanë kaluar vetingun dhe se nuk morën në pyetje lobistin amerikan Nick Muzin që përfitoi parat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Prokuroria e përgjithshme vjet në lëvizje dërgon shkresë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për kryebashkiakun e Mallakastrës. Organi akuzës kërkon që t'i vjet në dispozicion formulari vetë deklarimit të Qerim Ismailajt. Partia Demokratike identifikoi kryebashkiakun socialist Mallakastrës si subjekt dekriminalizimi, por Ismailaj e mohoi të ketë pasur probleme me drejtësinë greke. Më pas sekretari i përgjithshëm demokrat publikoi dokumentat sipas të cilave kryebashkiaku rezultoni dënuar me 3 vjet burg për plagosje, por që i ka ikur drejtësisë greke. I dënuar me 3 vjet burgim nga gjykata e Jemi në studio me zotin Enkelejda Libeaj, antari kryesisë Partisë Demokratike dhe kryesues i Departamentit Sigurisë në Partinë Demokratike. Mirë se erdhët, faleminderit që jeni. Faleminderit profesor. Zoti Alibej, ishit ironik dje me Edi Ramën gjatë ditës dhe daljeve ti publike, po për te situatës me drogën që i faturohet kryesisht Sajmir Tahirit, çfarë bilanci ka sot, sipas jush? Sa ndërlesh ai pak më shumë se një vit nga marrja e detyrës? Po, bilanci besoj është thjesht një konkluzion mbi statistikat. Kushdo që lexon statistikat, absolutisht kupton se çfarë ka ndodhur realisht me situatën e rendit në përgjithësi, e pastaj qoftë edhe me fatin politik të atij që pretendon të jetë ministri i Brendshëm. Mjafton t'ju them 2 shifrat e para për të kuptuar pasandaj realisht se çfarë gjendje është rendi. Vitin e kaluar, 2019, ka ndodhur jo më pak se 57 ngjarje dhe pasoi vdekjen.
dhe 63 viktima. Nuk po flas këtu për viktimat e aksidenteve rrugore. E nuk po flas këtu për vdekjet që s'kan lidhje me rendin, po ato të cilat janë drejt për drejt i situatës së degraduar të rendit. Viti kaluar, viti që sapo ka hyrë, çdo ditë ka pasur ka një ngjarje nga ato të cilët policia do duhet i kishte parandaluar më e dhimbshmja dhe më e frikshmja në fakt ajo e rrëshenit. Po ta analizosh, kupton se në çfarë nivelesh ka kapur krimi si kurrë më parë të sofistikimit, të qetësisë me cilën e ekzekuton dhe të trishtimit me cilën kushdo e shef se si askush nga policia, shteti në fakt, nuk arrin as ta parandaloj, për mbi gjitha as edhe ta kap ta neutralizoj më pas. Praktikisht krimi ka ngritur flamurin e zi të tij në këtë vend që quhet Shqipëri. Zoti Basha ka thënë që SPAK-u është në provë në hetimin ndaj krimit zgjedhor, koncensioneve, por ndërkohë nga Partia Socialiste thonë që çështja e lobimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zotit Basha duhet ishte hetuar nga SPAK-u, gjë që u pushua dje nga gjykata për hir të vërtetës, për përmendur faktin, po gjithsesi besoni se SPAK si strukturë ju dëgjon apo kjo strukturë do të vazhdoj punën e pavarur larg fjalëve të politikës ose deklaratave? Të ndajmë dy gjëra. Çështjet të cilat do duhet të hetoj SPAK-u sipas ligjit janë çështjet e krimit organizuar dhe korrupsionit. Dy çështje të cilat kanë impakt publik. Janë dy simptoma të paktën të cilat e kanë shoqëruar këtë qeverisje nga 2013 këtej. Nuk jam duke thënë që para 2013 nuk ka pasur simptoma të tilla. Të kuptohemi drejt. Duke qenë se çështjet që do duhet t'i hetoj kanë impakt publik, është e arsyeshme dhe e justifikuar që nga aktorët politik t'i kërkohet performancë SPAK-ut. Këtë ka bërë zoti Lulzim Basha. A është çështja e korrupsionit zgjedhor 184, 339 apo çështje të tjera me impakt publik? A është e nevojshme që të hetohet seriozisht, në thellësi, në mënyrë të pavarur, jo thjesht dhe vetëm për të ndëshkuar autorët, por për ta zhdukur si fenomen, fenomeni korrupsionit zgjedhor, përcakton dhe qeverisjen në analizë të fundit. Besoj që është e justifikueshme ajo çfarë ka thënë Basha. Çka ka thënë Balla, apo çfarë ka thënë të tjerë, apo PS-ja, që do duhet që edhe çështja e lobimit rus të shkonte në SPAK. Ka shkuar më tepër se sa në SPAK. Po ta kapësh në një aspekt. Është hetuar nga zyrat e prokurorisë si celul e Partisë Socialiste. Po t'i kthehemi kujtesës, një gjë do duhet t'ia kujtoj edhe publikut nëpërmjet jush. Çështja e lobimit rus u fillua me një kallëzim penal të bërë nga kush, do thoni ju? Nga vetë Partia Demokratike, që kur doli shkrimi i famshëm i Mother Jones. Dhe dyta që është e dhimbshme, është trishtuese në kushtet kur pretendohet që të bëhet reforma në drejtësi. Sa herë që ishte në një siklet të madh qeveria, pushteti, dhe ka pasur shumë raste me skandale që i kanë ndodhur, gjithmonë për të eklipsuar këto skandale që u ndodhin atyre, dilte Taulant Balla, njeriu i cili ka fedinën penale më të zezë nga të gjithë përfaqësuesit në parlament, dhe jepte urdhra dhe jepte udhëzime prokurorisë. Që me thënë drejtën, nuk është se prokuroria nuk i ndoqi, sepse ka 2 vjet e ca që e ka mbajtur në dorë. Tashmë ka një vendim gjyqësor. Dhe po them edhe këtë gjë tjetër. Okej, unë besoj që mund të ketë qenë edhe një lloj autonomie e gjykatës që dha atë vendim. Dhe jam kurioz tani për të parë se çdo të ndodh, është për të parë ndoshta edhe nga media, se çdo të ndodh me fatin në vetting të gjykatës, të gjyqtarëve që dhanë atë lloj vendimi, sepse e pat dje piskamën që lëshoi Taulant Balla. Tani do merrem me gjyqtarët, t'ia tregojmë ne me vettingun, që tregon të shtim të madh dhe përdorim politik edhe të vettingut në këtë rast. Por përveç kësaj, nëse është dhënë ai lloj vendimi dje nga gjykata, një gjë është e vërtetë. Zero prova në ngarkim të zotrinjve Basharistani dhe Dervishi. E gjitha ka qenë thjesht një konspiracion politik
i përdorur nga Partia Socialiste thjesht dhe vetëm për të eklipsuar për aq sa të mundet skandalet e tyre. Dielli me shosh nuk mbulohet. Përmendet çështje që kanë interes edhe impakt publik, ashtu siç kanë qenë denoncimet e Partisë Demokratike për zyrtarët në shkelje të dekriminalizimit. Do të kemi denoncime të tjera që kanë lidhje me dekriminalizimin? Besoj që kur u bë votimin 30 qershor, do të thënë nga gushti deri më sot ka kaluar jo më shumë se sa 6 muaj që janë, po themi, janë në detyrë në mënyrë antikushtetuese, po themi që janë edhe në skrutinimin, në lupën, po themi, të Partisë Demokratike. Dhe deri tani rezultojnë që janë 4 apo edhe 5, po themi, të provuar me dokumentacion të pakontestuar. Shkodra, Vaudez, Vora, Mallakastra. Okej, Durrësi është do Dorëqja. Ka dhe të tjerë. Unë e kam thënë edhe në raste të tjera që fatkeqësisht në fakt për ne, një nga drejtimet, një nga ku kemi eksploruar dhe kemi dozuar forcat e aksionit opozitar është edhe dekriminalizimi. S'duhet të ishte kështu në fakt, do duhet që vetë prokuroria, vetë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ta kishte bërë këtë punë në mënyrë korrekte siç ligji e kërkon, dhe të mos kërkonte që t'ishe ne opozita që ta shtyni me forcë për të zbatuar ligjin. Gjithsesi jemi në këtë situatë. E për këtë arsye po ju them që të 60 të zgjedhurit në mënyrë antiligjore, antikushtetuese janë në skrutinim. Ndërkohë, keni dëgjuar edhe atë çfarë zoti Basha ka thënë që së paku 15 prej këtyre kryetarëve, nëse do t'i quanim të tillë të bashkive, ka dokumentacion të pjekur në aspektin ligjor për t'u bërë publik dhe për të kërkuar aksionin ligjor të prokurorisë. Me kohë, çdo radhë, sepse tani jemi duke pritur në fakt veprimin e prokurorisë për kryetarin e bashkisë së Vaudez dhe atit të Mallakasës për të parë që gjithë trajektoria nga prokuroria në Ministri i Drejtësisë për të marrë dokumentacionin e çuara deri në KQZ të mbyllet një orë më parë. Nuk është thjesht dhe vetëm dëshira jona për t'i demaskuar. Jo. Nuk kënaqemi deri në momentin derisa ata të shkarkohen. Është një shërbim që ja kemi për borxh qytetarëve shqiptarë. E pastaj do të vazhdojmë me tjerë. Edi Rama ndërkohë nuk tërhiqet nga nisma që ai e ka cilësuar KÇK dhe ndaljen e tij publike dje tha se do të paraqitet një nisëm ndryshe nga ajo e folur në dhjetor, e rakorduar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, po ndërkohë ka dhe ekspertë që e kanë interpretuar si një dublim të ligjit antimafia. Si e komentoni këtë? Jo vetëm kaq në fakt. Me thënë drejtën më duhet të them këtë gjë që mediatikisht, zyrtarisht jo, por mediatikisht nuk është shpalosur një projekt ligj. Për ta marrë dhe për të qenë edhe korrekte edhe me analizën politike, përveç edhe me analizën ligjore. Po gjithsesi nga të gjitha diskutimet apo artikulimet politike të Ramës apo të eksponentëve të mazhorancës, kuptohet kjo gjë si thelb që policia, duke zbatuar, po themi, ligjin antimafia, do të kontrollojë gjyqtarët dhe prokurorët. Besoj kjo është linja logjike e deklamuar deri tani. Nëse është kështu, në një analizë politike mund të them disa gjëra. E para, të thosh këtë gjë me ngul madje, siç e ka thënë Rama një muaj më parë apo edhe dje mes policave, nuk është gjë tjetër vetë se është shpallësi të dështuar reformën në drejtësi. Sepse kontrolli i gjyqtarëve dhe magjistratëve, pasuria, figura, aftësia, ju besua vettingut, mbi të gjitha madje një garancie, mbani mend një garancie ekstra shqiptare që ishte ONM-ja. E ka kaluar 3 vite dhe të thuash që tashmë na duhet, është e nevojshme për të rikontrolluar me instrumenta të tjerë gjyqtarët e prokurorët, do thotë dështimi i reformës drejtësi. E para. E dyta, nëse mbani mend, para reformës në drejtësi, të drejtën e kontrollit ndaj gjyqtarëve dhe paksa dhe ndaj prokurorëve, por ndaj gjyqtarëve e kishte ministri i drejtësisë. Atëherë i inkuadruar pranë KLD-s. Pra aksionin disiplinor e kishte ministri i drejtësisë. E rrëzuam atë sistem pikërisht për këtë arsye. Një përfaqësues nga politika, që ndoshta është më apolitiku në ministri, në qeveri, ministri i drejtësisë, sepse duke qenë se është i detyruar të zbatojë ligjin, është paksa më neutral dhe më autonom se sa të tjerët, dhe rrëzuam si sistem.
Ndërkohë ky prezanton një ide sipas cilit jo më ministri i drejtësisë, po ministri i brendshëm. Ky ministri i brendshëm i cili mbledh kufomat e krimit, ky tani do të kontrollojë edhe gjyqtarët dhe prokurorët, që është një rrëzim totalisht jo i kësaj reforme, por një degradim edhe i sistemit të mëparshëm me probleme që kishim. Dhe treta, unë besoj që këtu është arsyeja e vërtetë, këtu flet Lepuri. Tashmë që është krijuar SPAK-u, për cilin është ligji për cilin edhe opozita ka votuar, e për të cilin, nëse keni vënë re, është i vetëm nga institucionet për cilën ne jemi treguar të kujdesshëm për ta mbështetur, për të dhënë sigurisht mbështetjen e parë, dhe unë jam që gjithmonë institucionet të reja do duhet dhe një lloj mbështetje e parë, që t'jenë ata që të mos kenë asnjë lloj justifikimi që të fillojnë me këmbë të mbar veprimtarinë e tyre, duket që Lepuri fshihet në barkun e Ramës, sepse nëpërmjet ligjit anti-KÇK e quhen, do të kontrolloj prokurorët dhe gjyqtarët e SPAK-ut, sepse prokurorët dhe gjyqtarët e SPAK-ut janë ata të cilët gjahun e parë që kanë pikërisht praktikat korruptive të pushtetit, koncesionet e Ramës. E duke qenë se ky është paranoiak, në marrëdhëniet që ka me ligjin dhe me drejtësinë, po krijon pikërisht këtë gjë. Alibit se po e bën me BN apo me të tjerë, unë besoj që nuk qëndrojnë. Thjesht dhe vetëm po krijon instrumentin tjetër të kontrollit të ri të sistemit të drejtësisë SPAK-ut. Kaq është e gjithë historia. Për të mbetur tek reforma në drejtësi, një nga kushtet e Bundestagut për hapjen e negociatave që janë vënë Shqipërisë është që ata që skarcohen, po e quajmë kështu, nga vetingu dhe që sipas ligjit duhet të shkojnë në shtëpi, duhet vijnë para drejtësisë. Si zgjidhet kjo? S'ka nevojë fare për ndryshime ligjore. Kjo është çështje thjesht dhe vetëm vullneti. Ligji është, nëse prej procesit administrativ apo dhe gjyqësor që zhvillohet brenda vetingut rezulton se një gjyqtar ka pasuri të pajustifikuara, kjo automatikisht e konvertuar në gjuhën e kodit penal konsiderohet vjedhje. Asgjë më shumë, asgjë më pak. E për këtë arsye do duhet automatikisht të marrin spunto dy procedime. Një procedimi antimafia që ka të bëjë me justifikimin e pasurisë, pra sekuestrimi i pasurisë e vendosur pa një shkak ligjor, dhe tjetri procedimi penal për veprën penale që kryer. Ligji ekziston, instrumenti formalisht ekziston është prokuroria, s'ka asgjë që të shtosh apo të perfeksionosh. Thjesht duhet të veprohet. Thjesht do duhet të veprohet dhe shembullin e parë për të vepruar në këtë rast e jep pushteti, do thotë qeveria. E qartë. Çfarë do të presim këto javë nga Partia Demokratike? Këtë javë dhe deri në fund të muajit. Zoti Basha ka folur për afate, për reformën zgjedhore dhe programin ekonomik të Partisë Demokratike. A mund dim diçka? Po, ja, dy janë drejtimet kryesore të themi të aksionit politik të Partisë Demokratike këtë muaj, sigurisht, mbas themi një ulje së një ritmi të aksionit opozitar për periudhën post-tërmet. Besoj ishte njerëzore, ishte arsyeshme, që përsa kohë që ndodhi një fatkeqësi, ca çështje të mund të liheshin me janë. Tashmë dy janë drejtimet kryesore, njëra është ajo që vazhdon në mënyrë kapilare për ditë, ndoshta jo aq e dukshme mediatikisht, po ne besojmë frytëdhënëse për publikun, që është shpërndarja në mënyrë kapilare i programit ekonomik të Partisë Demokratike nesër në qeverisje. Unë e kuptoj që ndoshta shpirtrat luftarak politik, qoftë të militantëve tanë, apo edhe të tjerë do donin argumenta dhe kauza shumë më të forta, po në analizë fundit ne me mendje të ftohtë do duhet mendojmë, po nesër në qeverisje çfarë do bëjmë? Ne s'mund të jemi nesër në qeverisje dhe të inventojmë. Jo, ne kemi një program politik i cili është i stazionuar, është i testuar, është i kalibruar edhe me ekspertizën e CDU-s gjermane. Dhe, siç e keni vënë re, jo vetëm kryetari i partisë, por eksponent të tjerë të Partisë Demokratike në shumë ambiente biznesin ka bërë këtë gjë. E para. E dyta që është akoma dhe më rëndësishme është çështja e reformës zgjedhore. Jo thjesht dhe vetëm për faktin që është një nga nën pikat e Bundestagut, por qoftë edhe për një arsye tjetër, për sa kohë që ne kemi kërkuar dhe qëndrojmë fort pozicionit tonë që do duhet të ketë zgjedhjet parakohshme politike dhe vendore në një kohë si një emergjencë që kërkon kriza politike që është krijuar në vend, gjëja e parë që do duhet një mendje racionale të mendoj është që zgjedhjet parakohshme do duhet të bëhen me një proces zgjedhor
që së paku të mos shfaqë ato simptomat të kaluara, të cilat janë të treguara qoftë në raportet periodike të OSBE-dirit, qoftë në raportin e fundit të ODIR-it. Detyrimi ynë politik është ky. Të përpilojmë ofertën tonë, të shkruar, të draftuar, dhe jemi në fazë, jemi në fund edhe të procesit të draftimit, jo thjesht dhe vetëm si ide në ajër, në eter, por dhe janë të draftuara, dhe shumë shpejt do të kemi një konsultim të brendshme, pasandaj do duhet t'i ofrohet palës tjetër. Çështja e tyre pasandaj. Nëse pranojnë apo jo, kjo është raporti i tyre me ambientin ndërkombëtar. Është rikthyer dhe debati për sistemin zgjedhor. Ka qenë në fakt në kohë. Është rikthyer, thash. Po, është e vërtetë. Politikisht, sa e ndihmon Partinë Demokratike mos trajtimi i saj si një kaos, duke patur parasysh ndjeshmërinë publike për një sistem tjetër? E kuptoj. Nuk është e vërtetë që nuk po e trajtojmë si kaos, por është e vërtetë që nuk është e para kaos që po trajtojmë. E këtu jam pa dorë ashka duke folur. Sepse unë kuptoj fare mirë të gjithë shpirtrat e lirë politik apo jo, të cilët mendojnë se me një zgjidhje deus ex machina, siç mund të jetë një reformë një formulë e sistemit zgjedhor. Ka një renditje prioritare me këtë që thatë. Po, ka vërtet. Pra një formulë, një shpikje matematikore, të mund të rrëzojë një regjim autokratik siç është ky. Në fundit ajo që quhet sistem formulë apo sistem zgjedhor nuk është gjë tjetër, një formulë matematikore e cila bën konvertimin e votave nga vota e publikut në mandate. Kjo është në analizë të fundit. Jo thash, nuk është se kemi lënë mënjan, nuk është se kemi ndonjë kompleks për ta trajtuar. Ne besojmë që çështja e parë e cila do duhet të trajtuar, dhe besoj këtu këtë një përgjegjësi më të madhe politike, është çështja e procesit zgjedhor. Jo konvertimi i votës, ruajtja e votës së shqiptarit. Për ne, si opozitë. E di që jo të gjithë na mirë kuptojnë, absolutisht po. Por ne kemi detyrë që të kapim zemrën e problemit. Zemra e problemit është procesi zgjedhor. Votë e lirë, të mos shitet, të mos blihet, të mos jenë kriminalët të cilët livadhisin në qendrat e votimit dhe terrorizojnë njerëzit, të mos jetë kryeministri i cili të drejtoj armatën e madhe të administratës publike të votoj për të kundër dëshirës vet. Këto janë tre, po themi, detyrimet tona që besojmë procesi zgjedhor do duhet t'i rikuperojë. Dhe në fakt, dhe ato çfarë jemi duke draftuar në fakt për reformën zgjedhore, këto targetojnë. Lidhur me sistemin, me që e thash që nuk është se kemi refuzuar, por se kemi të parën, për këto arsye që unë thash, po e u them fare thjesht edhe qartë. Ne duhet Shqipërisë, jo ne, shqiptarëve, individit, jo demokratit fanatik dhe jo socialistit tradicional, po ndoshta atyre njerëzve të cilët kanë edhe një lloj gjakftotësie, duan një qeverisje që të mos i godas, po të jesh në krah të tyre. Duan të kenë një formulë të tillë, një sistem zgjedhor ku ta zgjedhin ata përfaqësuesin e tyre. Dhe ku përfaqësuesi i tyre në parlament të jetë llogaridhënës ndaj partisë do jetë gjithmonë, ndaj elektoratit. Po të jetë ndaj elektoratit. Dhe pyetja që kam unë, cili është ajo formulë e cila e detyron përfaqësuesin e vet që të jetë ndaj elektoratit llogaridhënës? Unë besoj që ka një formulë të tillë. Majoritari është. Pa, dihet, dy janë grupe, dy familje të mëdha. Proporcionali thot votoj partinë, pa e ditur se kush fshihet si siluet politike mbas emrit të partisë, mbas siglës së partisë. Majoritari është ai i cili tregon njeriu, dhe njeriu merr me vete edhe siglën. Po, ke parti në diskutimet që askush nuk e thot. Majoritari, të gjithë ata të cilët anatemojnë qoftë edhe opozitën se s'po merret, flasin për një proporcional kombëtar i cili jo vetëm e distancon akoma tepër përfaqësuesin nga publiku, por hapësira të mëdha që paraja, kriminalët, influenca oligarkike të diktoj përfaqësuesit. Kësa i thonë, na shiu në breshë. Për këtë arsye, nuk është se kemi prioritet nëmër 1, e kemi vendosur dhe dokumentat tonë, por thash, prioritet nëmër 1 është vota e lirë e shqiptarëve. Zoti Alibej, unë falenderoj që ishit këtu dhe për bisedën që zhvilluam. Mirë, kthehemi te Klementina Cenkollari në Pallatin e Kongreseve, aty ku përfaqësues të palëve kryesore të politikës në vend po diskutojnë mbi marrëveshjen për reformën zgjedhore. Kleat, përshëndes edhe një herë, hermetike bisedimet apo ke arritur të mësosh diçka më shumë?
Por, Arlin, diskutimet natyrisht janë pa praninë e medias dhe janë tërësisht të mbyllura, por gjithsesi kemi të burime nga Partia Socialiste që japin idenë asaj çfarë mund të jetë dakordsuar gjatë këtyre orëve të fundit mes majorancës dhe opozitës. Sipas burimeve nga Partia Socialiste është rënë dakord parimisht për depolitizimin me opozitën jo parlamentare. Megjithatë, thon burimet e Partisë Socialiste, i vetmi vend ku mund të bëhet reforma zgjedhore është Parlamenti dhe Komisioni i posaçëm për reformën zgjedhore. Të njëjtat burime thonë se formula për të shkrirë Komisionin e posaçëm për të ngritur një tjetër ku tjetë dhe Partia Demokratike dhe një përfaqësues ndërkombëtar që ka qenë një nga kërkesat fillestare, kujtojmë, të opozitës së bashkuar, nuk mund të realizohet, thonë burimet e Partisë Socialiste. Të njëjtat burime saktësojnë se sot diskutimi është parimor dhe po bëhet për depolitizimin e administratës zgjedhore. Çështja e financimit të partive politike dhe sistemit zgjedhor nuk janë pjesë e mbledhjes dhe diskutimit që po zhvillohet në këto momente. Kujtojmë që çështja e financimit partive politike ka qenë një diskutim mjaft i fortë edhe nga vetë radhët e opozitës së bashkuar, të cilët edhe gjatë ditës së dieshme kanë qenë në komunikimet e fundit për sa i përket financimit të fushatave zgjedhore, por edhe të vetë partive politike. Ndërsa për çështjen e sistemit zgjedhor, një përgjigje e morëm sot nga zoti Lulzim Basha, i cili tha se janë të hapur përfaqësuesit të opozitës bashkuar të diskutojnë çdo çështje përfshirë sistemin zgjedhor, por më së pari duhet të arrihet dakordësia për të siguruar votën, që të mos ketë shitblerje të votës apo tjetërsim të saj, çfarë ka qenë edhe një nga çështjet kryesore që ka ngritur prej kohësh, duhet thënë, opozita e bashkuar. Bën përshtypje prania në tavolinë e Rudina Hajdarit, Klementina Ulja e saj legjitimohet si bashkëkryesuese e Komisionit Reformës Zgjedhore, por a beson se ajo mund të imponohet për të çuar përpara idenë e ndryshimit të sistemit zgjedhor? Kujtojmë këtu që ka pranuar dhe të adresojë në kuvend propozimin e nismës Turje. Patjetër që ka qenë një nga çështjet që ajo ka mbrojtur më së tepërmi, sikurse ka ngritur jo në pak raste shqetësimin se majoranca dhe opozita jashtë parlamentare, pra Partia Demokratike dhe Partia Socialiste, mund të arrinin një marrëveshje larg syve të tyre, pra larg vëmendjes së opozitës parlamentare. Ajo ka këmbgulur, madje në të gjitha rastet, sipas zonjës Hajdari, nuk do të ketë votim në parlament në rast se nuk ndryshohet sistemi zgjedhor. Është një çështje e cila duhet pritur deri në daljen e aktorëve të cilët janë pjesë e kësaj mbledhje për të marrë përgjigje, por ka qenë lajmotiv, duhet thënë, i gjatë gjithë kohëve të fundit dhe i gjithë mbështetjes që ka kërkuar, duhet thënë, gjithë aktorët për ndryshimin e sistemit. Kjo e zonjës Rudina Hajdari, pra ka qenë lajmotivi i saj në të gjitha daljet publike, kërkesa për të pasur një ndryshim të sistemit zgjedhor, sepse sipas saj duhet të garantohet mundësia që çdo shqiptar të jetë i përfaqësuar dhe të hiqet mundësia kryetarëve të partive politike që të zgjedhin ata vetë se kush do të jetë pjesë e listës përbërëse, edhe pse vetë ajo, duhet thënë, ka qenë pjesë e listës së Partisë Demokratike me vendim të kryetarit të Partisë Demokratike, pa të zotit Lulzim Basha, por qëndrimi i saj gjatë gjithë kohëve të fundit ka qenë ajo për të ndryshuar sistemin zgjedhor dhe me shumë gjaz do të jetë një nga çështjet që e ngrënë në këtë diskutim që po zhvillohet në këtë momente këtu në Pallatin e Kongreseve. Ndërkohë në Troyes ndodhet edhe Petrit Vasili nga Lëvizja Socialiste për Integrim, Klea, i forcës politike që në fakt ka bërë grevuri ndaj kodit që kanë hartuar Damian Gjiknuri dhe Erd Blykbashi në 2012. LSI nuk duket aq agresive sot ndaj kodit. Duhet të themi se që prej 2009-s Partia e Ilir Metës e shfrytëzoi më së miri, duke luajtur rolin e kingmakerit, Samajtas djathtas, apo jo? Po, nga Lëvizja Socialiste për Integrim ka ardhur edhe qëndrimi i parë ndër radhët e opozitës së bashkuar për të mos pasur ndryshim të sistemit zgjedhor. Fillimisht e artikuluan nën kryetarët e saj dhe më pas edhe vetë kryetaria e LSI-s, zonja Monika Kuremadhi. Aktorët e Lëvizjes Socialiste për Integrim në çdo rast janë shprehur se nuk mund të jetë prioritet çështja e sistemit zgjedhor, sepse për shembull kriminalizimin e votës tonë ata apo çështjen e shitblerjes së votës nuk e zgjidh sistemin zgjedhor. Duhet të jetë në vëmendje të majorancës dhe opozitës, por në një moment të dytë.
kanë qenë të parët nga randat opozitës që kanë mbajtur këtë qëndrim. Ndryshe nga sa kanë pasur qëndrim partitë e tjera aleate, të cilat edhe gjatë ditëve të fundit e kanë kërkuar ndryshimin e sistemit zgjedhor, duke u shprehur se në vetmi rast që do të binin dakord për mos pasur ndryshim të tij, ishte që të shkojë në zgjedhje të parakoshme. Kjo pyetje u shtrua edhe sot zotit Lulzim Basha, i cili tha se vetmja zgjedhje janë zgjedhjet e parakoshme. Kjo tryezë e sotme do të mund të na japi shumë për asë çfarë mundet të zhvillohet në orët dhe në ditët në vijim për atë që konsiderohet si zgjidhje e krizës politike dhe për mbushje e arsyes kryesore që e bëri opozitën të jetë jashtë kuvendit të Shqipërisë, ajo e nevojës për zgjedhje të parakoshme në vendin tonë dhe krijimin e një qeverie tranzitore pa kryeministër, pra Edi Ramën, kushtet kryesore që ka artikuluar që prej shkurtit të kaluar Partia Demokratike Opozita, çfarë i bëri edhe përfaqësuesit e opozitës parlamentare të ngriheshin gjithashtu edhe në protesta. Edhe sot zoti Basha e përmendi këtë, pra krijimin nevojën për zgjedhje të parakoshme, megjithatë do të mbetemi për të parë cili do të jetë qëndrimi i përfaqësuesve politik të opozitës së bashkuar në këtë takim. Partia Demokratike e Kleja e pat kundërshtuar, kujtojmë këtu Damian Gjiknurin si kryesues të reformës zgjedhore për shkak të dosjes hetimore për zgjedhjet e Dibrës 184-ën. A beson se ka qenë kusht i Ramës, presion ndërkombëtar, apo mund të themi që formati i tryezës është kryesia e Komisionit të Reformës me të deleguarit të forcave kryesore të opozitës? Po, ajo çfarë po zhvillohet tani nuk është një mbledhje e komisionit të posaçëm për reformën zgjedhore dhe çfarë Partia Demokratike të paktën në çdo rast ka mbajtur qendrim publik ishte se nuk ulen në një komision të posaçëm të reformës zgjedhore me bashkëdrejtues zotin Damian Gjiknuri, ndërsa ulja në këtë tryezë aktorët janë përfaqësues politik dhe nuk është një përbërje e një komisioni të posaçëm. Të paktën këtë la të kuptohet zoti Lulzim Basha kur u pyet për prezencën e zotit Damian Gjiknuri në këtë tryezë. Qëndrimi po është e vërtet, qëndrimi ky ka qenë se Partia Demokratike nuk do të ule për të dakordsuar në një komision që ishte zoti Damian Gjiknuri, i cili sipas Partisë Demokratike është një nga njerëzit i cili mban përgjegjësinë kryesore për vjedhjen e votave në qarkun e Dibrës, që sipas opozitës është dhe qarku më i prekur nga shitblerja e votës nga ana e mazhorancës parlamentare. Por kjo e sotmja pra është një mbledhje me përfaqësuesit politik dhe nuk është një mbledhje e komisionit të posaçëm për reformën zgjedhore që zoti Lulzim Basha tentoi që t'i mshonte fort edhe gjatë pyetjeve që unë i drejtova në komunikimin që e pati fill pas mbledhjes me përfaqësuesit e opozitës së bashkuar, ku me shumë gjas ju bë me dije se çfarë ishte diskutuar dhe rakorduar në negociatat e fundit me mazhorancën, ku unë përmenda sipas burimeve të Partisë Socialiste çështjen e depolitizimit, por edhe qëndrimin që do të mbajë në vazhdimsi opozita e bashkuar për sa i përket çështjes së reformës zgjedhore. Pritet finalizimi një marrëveshje për reformën zgjedhore, i cilësuar si akordi i parë që çon politikën drejt zgjidhjes së krizës. Jemi gjithë sy e vesh aty tek ju, Kleja, je lirë minutat pasardhëse të kërkosh linjën nëse aty do të ketë zhvillime apo dalje publike të 4 antarëve të cilët po bisedojnë në tryezë gjatë këtyre momenteve të cilat ne po zhvillonim me komunikimin e drejt për drejt, por edhe gjithashtu edhe më herët falenderoj për këtë bisedë, përgjigjet që dhe informacionet që përcolle, ne ndërkohë do të flasim për të tjera zhvillime. Po zhvillohet në Tiranë samiti ndërkombëtar për turizmin marrshkas nga pasojat katastrofike që shkaktoi tërmeti 26 nëntorit. Në këtë konferencë me rëndësi të veçantë marrin pjesë ministra nga vendet e rajonit, përfaqësues turistik, vendase të huaj, si dhe kryetarët e bashkive. Përveç se promovon Shqipërinë si një destinacion turistik ndërkombëtar, fokusi i këtij eventi të rëndësishëm është rindërtimi pas tërmetit. Ministri i Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi tha se Shqipëria do të vijojë mirëpres vizitor nga e gjithë bota, ndërsa theksoi se synohet arritja e objektivit të 10 milion turist. Sipas tij, turizmi është një ndër sektorët më potencial të vendit dhe për nxitjen e tij nevojiten politika të përbashkëta rajonale. Te evokacionet të solidaritetit. Kjo industri dëshmoj se realisht është një nga shtyllat më të rëndësishme të ekonomisë së vendit tim. Me rritje vjetore 2 shifrore, me 3 milion turistë kemi gjetur në 2013, 5.9 milion ishin 2018, 6.5
milion turistë tuaj vizituan Shqipërinë në 2019. E me sfidën e qartë për të shkuar në 10 milion turistë në vitet e para dekadës së re, ne jemi këtu për të bërë së bashku me kolegët tanë politika të caktuara për të mbështetur këtë ekonomi e për të shëndetur atë punë të madhe që kanë bërë hotelierët dhe komuniteti i biznesit privat kudo në vendin tonë. Fal vizionet dhe mbështetjet që i dha me politikat qeverisë, kryeministri Rama, Shqipëria tashmë është e orientuar qartë dhe mirë drejt zhvillimit të turizmit, me qëllim të qartë të rritjes jo vetëm të numrave hyrës në kufi, por mbi të gjitha të zhvillimit të destinacionet qëndrueshëm turistike europian. A janë pronat e paluajtshme një investimi sigurt edhe pas tërmetit të 26 nëntorit? Përgjigja mbetet pozitive, teksa agentët e tregut imobiliar tregojnë se efektet ishin momentale, ndërsa çmimet do të vazhdojnë të rriten. Tërmeti shkundi banesat e shqiptarëve, por jo tregun imobiliar. Çmimet e apartamenteve vazhdojnë rritjen e qëndrueshme nxitur nga kërkesa e lartë. Sipas agjentëve të tregut të pronave, pas 26 nëntorit, klientët janë shtyrë drejt godinave më të sigurta, ndërsa ndryshimet e propozuara në kodet e ndërtimit mund të rrisin më tej çmimet. Transakcionet që ishin për të mbyllur në nëntor apo në fund të nëntorit apo në dhjetor, janë duke konkluduar në ditët e para të janarit, në 2 javët e para të janarit, dhe kështu do vazhdoj. Do ndikoj gjithashtu edhe në ndryshimin e kodit të ndërtimit, pasi godinat që do ndërtohen sot e tuti duhet paraqiten edhe me projekte antisizmike. Detyrimisht rritja e kostos për metër katror rritet edhe çmimi. Pronat e paluajtshme janë forma më mirë e investimit edhe për të ardhmen, ku vlerë do të marrin krahas qendrës edhe zonat periferike të kryeqytetit. Ka shumë individ, investitor, le të themi më saktë, që në vend që të bëjnë një investim në sektore të ndryshme ku shpesh herë edhe dështohet, investimi në pasuri të paluajtshme është gjithmonë një investim i sigurt, ashtu si në botë, po ashtu edhe në Tiranë. Përveç zonave qendrore apo zonave më të preferuara ku ka gjithmonë kërkesa qeraje, tani mund të themi se vitet e fundit ka patur një rritje çmimesh edhe në zonat që dikur janë konsideruar periferi. Krahas rritjes së çmimit të shitjes, investitorët në pasuri të paluajtshme po përfitojnë edhe nga zhvillimi i tregut të qeras, veçanërisht me klientët e huaj rezident në Shqipëri apo vizitor përmes platformave si Booking dhe Airbnb. Pas vitesh të tëra bllokim, Ministria e Arsimit rihap doktoraturat nëpër universitete. Ministri e Arsimit Besa Shahini u kërkoi shkollave të larta që të hartojnë rregulloret për ciklin e tretë të studimit dhe brenda 15 shkurtit të aplikojnë në ministri. Ndërkohë, po sot, Ministria ka vendosur 8 maj, ditën e zgjedhjeve për drejtuesit e rinj në universitete. Përfundimisht kemi mbyll edhe bazën ligjore që rregullon themelimin e programeve të doktoraturës dhe masterave ekzekutiv. Ligji për arsimin e lartë parasheh që programet e doktoraturës ndodhin pranë një projekti kërkimor shkencor. Ashtu është definuar edhe me vendimin e Këshillit të Ministrave që nxorëm në dhjetor, ku universiteti aplikon në Ministrinë e Arsimit për licencën e programit, për hapjen një programi doktoraturës, duke dëshmuar se projektin kërkimor shkencor e ka të themeluar dhe të mirë financuar. Në varësi të projektit dhe personelit akademik që është i përfshirë në projektin kërkimor, universiteti merr edhe kvotat për programin e caktuar të doktoraturës dhe mund të di nga kjo edhe numrin e studentëve që përfshihen në këtë program. Studenti pastaj atashohet tek ky program ose duke përfituar nga financimi i projektit, duke gjetur financim nga palët e treta apo edhe duke u vetë financuar. Një urdhër që nxora sot, kemi shpallur datën e zgjedhjeve për të gjitha strukturat e reja drejtuese në universitetet publike. Data e zgjedhjeve është 8 maj vit 2020. Fushata fillon një muaj përpara ose 30 ditë përpara, pra me 9 prill të këtij viti, ndërsa universitetet janë të detyruara që të publikojnë rregulloret e zgjedhjeve. Vetëvendosja i bëri një propozim të ri lidhjes demokratike të Kosovës për arritjen e marrëveshjes për qeverisjen. Sipas mediave që kanë parë propozimin, vetëvendosja i ofron LDK-s një ministri më shumë dhe të drejtën për të propozuar kandidatin për president.
Presidenti amerikan Donald Trump e justifikoi vrasjen e generalit Qasem Sulejmani me pretendimin se ai po planifikonte sulme ndaj forcave amerikane, por zyrtarët e administratës po japin shpjegime kontradiktore duke thënë se vrasja e tij ishte pjesë e një strategjie më të gjerë parandaluese ndaj Iranit. Zbuten tensionet ndërkohë mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kinës. Washingtoni tërhoqi vendimin për ta cilësuar Pekinin një manipulues monedhe dhe bëhet gati të nënshkruaj ujdi për frenimin e luftës tregtare. Flasim për sportin tani. Administratori flamurtarit Sinan Idrizi reagoi pas zërave ende të pakonfirmuar për bllokimin e 3 sesioneve të merkatos nga FIFA. Shkak janë detyrimet e prapambetura të klubit vlonjat ndaj lojtarëve, por drejtuesi i klubit thekson se afrimet për ngritjen e kuqezimeve vazhdojnë. Prej javësh qarkullojnë zëra se flamurtari është dënuar nga FIFA për shkak të pagesave të prapambetura. Ashtu si edhe në rastin e luftëtarit spekulohet se Konfederata Botërore e Futbollit i ka bllokuar vlonjatëve 3 sesione të merkatos, janar 2020, qershor 2020 dhe janar 2021. Por në Vlori përgënjeshtrojnë këto zëra dhe shprehen se merkato vazhdon. Që ne sot jemi në merkato të plot dhe jam i sigurt që në datën 21 apo 22 kur fillon kampionati, flamurtari do të jetë një ekip i denjë për të vazhduar me dinjitet atë fazë të mbetur të kampionatit, që për ne do të jetë një jo për lufta vdekje, por do të jetë një për shpirtin e karakterit tonë. Me gjithë këto deklarata burime pranë klubit pohojnë se letra me dënimin e FIFA-s ka mbërritur, edhe pse administratori flet për afrimet, deri më tani nuk është bërë asnjë prezantim. Ne në këtë merkato do të hyjmë shumë fort. Pjesën tjetër asaj prisin datën 21-22 dhe shikoni, ka një shkës të tillë, s'ka një shkës të tillë, cilat janë kushtet apo cilat janë faktorët, apo ato që e kanë ndërtuar dhe se e kanë ndërtuar këtë gjë. Detyrimet që kemi ndaj lojtarëve, e kupton, ne majmë përgjegjësinë e plotë të shtyllues të tyre, nga gjithë lojtarëve. Merkato i janarit shihet si mundësia e shpëtimit për flamurtarin që në 17 javë të kategorisë superiore nuk ka fituar asnjë ndeshje. Vlonjatët pozicionohen të fundit në renditje me vetëm 6 pikë. Mirë, do të rikthehemi sërish takimit për reformën zgjedhore. Kam sërish Klementina Cenkollarin në komunikim të drejtë për drejtë. Kleat, përshëndes edhe njëherë, atëherë sipas një dokumenti të dalë dhe të publikuar për mediat apo gazetarët, ka diçka të konkrete të dakordsuar më në fund nga të 4 aktorët ulur në tryezë më herët. Çfarë mund të përmendim? Po Arlin, kanë zbardhur tashmë disa nga pikat që ka rënë dakord mazhoranca dhe opozita në këtë tryezë që po zhvillohet në këto momente, ku sipas kësaj dakordësie do të formohet këshilli politik me përfaqësues të opozitës, drejtuesve të Komisionit të Reformës Zgjedhore dhe përfaqësuesve të grupeve parlamentare në kuvend. Këshilli do të mblidhet brenda muajit janar 2020 dhe do të autorizojë platformën e punës së procesit të reformës zgjedhore si më poshtë. Një përfaqësi politike me 2 persona nga opozita jashtëparlamentare dhe ekspertë të saj do të punojnë me 2 bashkëkryetarët e Komisionit të Reformës Zgjedhore dhe ekspertët e atashuar pranë tij. Çështjet që do të adresohen përcaktohen me vendimin e kuvendit për ngritjen e Komisionit të Reformës Zgjedhore, përfshir planin e punës së miratuar me konsensus nga Komisioni në vitin 2017, si dhe çdo problematik tjetër zgjedhore që palët bien dakord me konsensus me qëllim arritjen e standardeve të zgjedhore ndërkombëtare. Palët e përfshira angazhohen të adresojnë me konsensus të gjitha çështjet e administrimit të zgjedhjeve, objekti punës së Komisionit të Reformës Zgjedhore, përfshirë këtu rekomandimet e OSBE-ODIR dhe për çështjet të cilat nuk gjeken dakordsi, do të kërkohet mendim dhe asistencë nga ekspertiza ndërkombëtare e OSBE-ODIR-it. Për të ndihmuar në këtë proces, Komisioni i Reformës do të kërkojë zyrtarisht asistencën e OSBE-ODIR, përfshirë dhe dërgimin e ekspertëve nëse është e mundur. Projekti përfundimtar i dakordsuar mes palëve dhe sipas këtij dokumenti do të miratohet nga kuvendi dhe në përputhje me procedurat parlamentare. Shumica angazhohet që të mos kryejnë ndryshime në Komisionin e Posaçëm të Reformës Zgjedhore dhe në seancë plenare në tekstin e miratuar dhe dakordsuar mes palëve në këtë dokument. Palët angazhohen që reforma të përfundojë jo më larg se sa 15 marsi i vitit 2020.
Në këtë mënyrë, pra do të kemi kështu ngritjen një këshilli politik ku opozita do të ketë dy përfaqësuesit e saj, me shumë gjaz do të jenë të njëjtit aktor, të cilët janë edhe në kryes zoti Oert Bylykbashi dhe zoti Petrit Vasili. Çfarë garancie duket se ka marrë opozita përpara se të ulet në këtë tryezë është ajo se çfarë do dakordsohet në këtë këshill politik nuk do të ndryshohet nga mazhoranca as në komisionin e posaçëm për reformën zgjedhore dhe po aq edhe në Kuvendin e Shqipërisë kur të miratohen dhe ndryshimet e fundit të reformës zgjedhore. Çfarë mungon në diskutimin në pikat e bëra publike është ajo për ndryshimin e sistemit, çka duket se ka qenë një nga pikat që ka rënë dakord paraprakisht mazhoranca dhe opozita, edhe pse në çdo rast janë shprehur të hapura për të bërë ndryshimet, por me sa duket në një moment të dytë pasi pjesë e diskutimeve dhe e kësaj agjende paraprake nuk është çështja e sistemit. Çfarë bie gjithashtu në sy është se të gjitha palët angazhohen që ndryshimet e fundit të ndodhin përpara marsit 2020. Mund të lexojmë së radhëve që palët politike duke se janë angazhuar për ta finalizuar reformën përpara se sa të shkohet në samitin e Zagrebit në muajin maj të vitit 2020. Duke bërë kështu që klasa politike të shkojë drejt këtij samiti me një finalizim të një prej kushteve kryesore që kishte vënë Bashkimi Evropian, por jo vetëm dhe Shtetet e Bashkuara, për të arritur hapjen e negociatave për Shqipërinë. Duket se për këtë çështje palët kanë rënë dakord dhe nisja e punës do të zhvillohet pikërisht brenda muajit janar 2020, kur do të ketë dhe një mbledhje të parë pra të këshillit politik, pjesës së cilit do të jenë edhe antarët e opozitës. Çfarë bie gjithashtu në sy është se në çdo rast kur palët politike nuk do të mund të gjejnë një zgjidhje mes tyre, do të drejtohen tek OSBE-ODIHR, kryesimin e së cilës aktualisht e mban Shqipëria dhe kryesues në detyrë është kryeministri shqiptar zoti Edi Rama. Pra, mund të themi që duhet pritur për të parë se çfarë do të ndodhë pak në deri në 15 mars si afatin zyrtar, po i quajmë KLEA, apo jo, nëse do të kemi një akord përfundimtar dhe final, apo jo. Në 15 mars do të jetë finalizuar edhe në Kuvendin e Shqipërisë të gjithë reforma zgjedhore, përkon edhe me përfundimin e gjendjes së jashtëzakonshme që është vendosur, por përkon po aq edhe me një hapësirë të mjaftueshme që të adreson edhe çështje të tjera, pra kushte të tjera që duhet të plotësojë Shqipëria në mënyrë që të marrë në samitin e Zagrebit një vendim pozitiv për hapjen e negociatave për Tiranën. Falenderoj, ishim me Klementina Cenkollarin, kanë qenë këto zhvillimet e fundit nga takimi me 4 aktorë si përfaqësues politik për hedhjen e hapit të parë për gjetjen e një marrëveshje për reformën zgjedhore, e cila përfundon me këtë dokument që kolegja citoi. Falenderoj edhe një herë, ishim me Klementina Cenkollarin. Me këto informacionet nderuar shikues, gjithashtu kemi mbritur në fund të ditarit të orës 13 këtu në A2 CNN. Ju kujtoj përpara se të ndahemi që të klikoni edhe faqen tonë të internetit, tek a2cnn.com do të gjeni detaje nga të gjitha zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.